ata u bën drejtorët e radhës në Bashkinë e Tiranës që bie në prangat e SPAK, duke konfirmuar edhe një herë se korrupsioni është kthyer në një strukturë të mirëfill, që zgjatimin e ka nga pushteti qendror deri në atë lokal. Dhe ku skema duke të jetë ngjashme, ashtu si edhe në rastet e tjera, ku drejtorët e ardhshëm ngjiten në pozicione dhe lartësi të tilla, jo thjesht për aftësinë e tyre menaxhuese, por edhe për t'u kamufluar si ortak në biznese të ndryshme, të cilat më pas, sapo marrin poste publike, jo vetëm që këtyre bizneseve u rritën të ardhurat shumë fish, por edhe shitnet e familjarë të tyre për shifra qesharake. Një lojë në duke numrash, por që me zbërtimin e saj, po nxjerr zbuluar dhe një nga mënyrat se si drejtuesit vendor apo më lart tyre kanë zgjedhur të fshijnë bizneset. Por jo vetëm kaq, por edhe ti ushqin po vetëm me tendera gjatë kohës që tashmë pushteti i ka marrë dhe po përqedimet e veta i ka vendosur në kryet institucioneve. Ky shembull duket se është edhe ai Mari Klenqato dhe Redi Molla, të dy drejtues në kohë të ndryshme të punëve në Bashkinë e Tiranës, të cilët u vendosën në pranga nga SPAK. Qato, që kishte mbajtur në Bashkinë e Tiranës postin e drejtuesit të IMT-s, Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit, dhe Redi Molla, atë të sjelljes kanalizimeve. Por që së bashku i lidhte një kompani ndërtimi e quajtur 5D Konstruksion, shoqëri të cilën ata e kishin themeluar gjatë kohës që kishin marrë postë drejtuese në Bashkinë e Tiranës, duke fshehur faktin që ishin ata pronarët e vërtet, por edhe konfliktin e interesit, duke shitur kohë pas kohë te njerëz të tyre të afërt, si edhe ndërruar shpesh emrin Qato, që thuhet se përpara se ti përvishej punëve në bashki, aty ku në vitin 2015 u emërua fillimisht si drejtori i drejtorisë së punëve publike nr. 2, më tej si drejtor pranojësisë si Tiranë, dhe deri në zgjedhjet lokale të 14 maj 2023, në krye të IMT-s, ishte në pronësinë e tij edhe të familjes një biznes me bazë produktet e brumit, dhe ku së fundmi ishte në krye të Tirana DCSHA. Por, që me interes është mënyra se si ai krijoi në vitin 2016 bashkë me mikun e tij Redi Molla kompaninë 5D Konstruksion, e cila u regjistrua në qendrën kombëtare të biznesit më 21 janar të vitit 2016, fillimisht me emrin Igor Elektrik, ku si aksioneri vetëm del të jetë Eduard Meta. Por, që rezulton të jetë një oje e Mari Klenqatos. Nga këshyre e dokumenteve të sekuestruara në ambjendet e shoqëris 5D Konstruksion SHPK, si dhe analizimi të dhënave në përmjet ekspertimit kompjuterik, janë gjetur provat të tjera të cilat dëshmojnë se shtetasit Eduard Meta, Muhammed Petriti dhe Nestor Muhammed Lari nuk kanë qenë ortakët e vërtet të shoqërisë tregtare tashmë me emërtimin 5D Konstruksion SHPK. Por, pronësia e tyre mbi kuotat e shoqërisë ka qenë e regjistruar në mënyrë fiktive, nga ku del se pronarët faktik janë shtetasit Redi Molla dhe Mari Klenqato, të cilët dyshohet se e kanë zotruar këtë shoqëri tregtare në mënyrë të tërthort, nëpërmjet personave të mësipërm, që prej vitit 2016, kur ajo është themeluar. Sipas dosjes hetimore të siguruar nga emisioni Në Shenjestër, kjo kompani, e cila u themelua gjatë kohës që Qato dhe Molla ishin në pozicione drejtuese në Bashkinë e Tiranës, por që administrator të saj në letra kishin shtetasin Eduard Meta, çuditërisht edhe pse në vitin e parë kishte një fitim vjetor prej 760.000 dollarë, ajo u shit për vetëm 75 lekë të reja, te shtetasi Muhammed Petriti, që rezulton se është vjeri Alfred Qatos, vëllai të Mari Klenqatos. Muhammed Petriti, që në vitin 2018 kthehet në aksioner me 100% të kompanisë 5D Konstruksion, dhe emëron si administrator të kompanisë shtetasin Nestor Muhammed Lari, por që vetëm 3 vite më pas, në vitin 2021, ai e shet kompaninë Muhammed Larit për vetëm 10.000 euro, pavarësisht se shoqëria tregtare kishte një xhiro prej 9 milion euro dhe një fitim prej 2 milion euro. Ndërkohë që nga themelimi në vitin 2016 deri në vitin 2022, sipas bilancit të depozituar në qendrën kombëtare të biznesit, kompania pati të ardhurat në shumën e 22 milion eurove. Por, akuza kryesore që SPAK ka ngritur për dy ish-drejtorët e bashkisë, Mari Klenqato dhe Redi Molla, është se në fakt pas kompanisë 5D Konstruksion, qëndrojnë ata vetë, dhe se duke shfrytzuar pozicionin e tyre drejtues në punët e bashkisë, ata i kanë dhënë në kundërshtim me ligjin tendera kompanisë së tyre, në konflikt të hapur interesi, duke favorizuar dukshëm në krahasim me kompanitë e tjera. Por ato që kanë fundosur sipas SPAK dy drejtorët dhe bashkëpunëtorët e tyre, dhe që vërtetojnë lidhjen e tyre me kompaninë 5D Konstruksion, pavarësisht se ata kanë kundërshtuar, janë bisedat që ata kanë zhvilluar me varësit e tyre. Ku ajo që mësohet është se kjo kompani e fitoi tenderin e parë nga Bashkia e Tiranës
vetëm një muaj pasi ishte themeluar në vitin 2016 me emrin Igor Elektrik. Dhe punësit e saj të parë, u bën Redi Molla në cilësinë e drejtorit të ujësjelljes kanalizimeve Tiranë dhe Mariglen Qato në kryet komisionit prokurimit. Kompania 5D Konstruksion u regjistrua në janër 2016 nga shtetësi Eduard Meta me profesion elektricist në emrin Igor Elektrik. Kjo kompani fitoi tenderin e parë pa mbushur një muaj nga data e themelimit. Autoriteti kontraktor ishte ujësjelljes kanalizime Tiranë SHA, që në atë kohë drejtoi nga Redi Molla, ndërsa kryetari i komisionit të prokurimit ishte Mariglen Qato. Por siç tham, edhe pse Duart Meta në janar të vitit 2017 i ashiti 75% të aksioneve Muhamet Petritit, vjerit të vëllait të Mariglen Qatos, ai mbeti administratorin kompanisë deri në qershor të vitit 2018. Periudhë kohore ku administrimin e kompanisë e mori Nestor Muhamet Lari, ku gjatë kësaj kohe, në dhjetor të vitit 2018, Eduard Meta i shiti edhe 25% të aksioneve të mbetura në pronësitë e tij shtetasit Muhamet Petriti. Momenti kur kompania ndryshon emrin nga Igor Elektrik në VAS Konstruksion SHPK. Po ku në vitin 2021, pasi Muhamet Petriti ia shet kompaninë Nestor Muhamet Larit, shoqëria ndryshon sërish emër edhe në vazhdim të quhet 5D Konstruksion SHPK. Por si çdel edhe në dosjen e prokurorisë, Muhamet Petriti është përdorur thjesht si një prestanome, pasi në të vërtetë të gjitha komunikimet në vazhdim, Nestor Muhamet Lari i ka me vëllain e Mariglen Qatos, që është edhe dhëndri i Muhamet Petritit. Muhamet Petriti rezulton se është një bukpjekës. Ai e merr pagesën dhe paguan sigurimet shoqërore në biznesin që drejton bashkëshortja e tij. Ai del se nuk ka kontakte me administratorin e kompanisë Nestor Muhamet Lari. Ky i fundit, kur do ta telefonoj Muhamet Petritin, numrin e tij ja kërkon Alfred Qatos, vëllai i Mariglen Qatos. Që Muhamet Petriti nuk është pronar i vërtet i kompanisë 5D Konstruksion, pavarësisht se emri i tij figuron si pronar i saj, përpara se aksionet ja shiste Nestor Muhamet Larit, kjo vjetre edhe te një nga bisedat që ky fundit bën me Alfred Qaton, vëllain e Mariglen Qatos, ku e këshillon që t'i thot Muhametit të shkojë në bankë dhe të tërheq parat. Në një moment Nestor Muhamet Lari i thot Alfred Qatos që vjeri i tij Muhamet Petriti, që në letra është pronari i kompanisë, të shkojë dhe të bëjë tërheqjen e parave në bankë, çka tregon se Muhamet Petriti është thjesht një emër fiktiv në kompani. Përsa kohë që ai thuajse nuk ka kontakte me administratorin Nestor Muhamet Lari, ndërsa ky i fundit ka qindra telefonata me vëllezrit Alfred dhe Mariglen Qato. Një tjetër provë që konfirmoi se pas emrave të Muhamet Petritit dhe Nestor Muhamet Larit ishin ato të Mariglen Qatos dhe Redi Mollës, është edhe fakti që dy drejtorët e bashkisë morën dividend nga pronari në letra e kompanisë, para të cilat më pas u investuan në pallate, midis të cilve edhe një objekt luksoz në Durrës. Redi Molla dhe Mariglen Qato morën dividend nga pronari i kompanisë Muhamet Petriti, ndërsa vetë ky i fundit paguaj në mënyrë informale nga kompania që sipas dokumentave zyrtare e kishte në pronësi. Dyshimet janë se parat janë investuar në ndërtime pallatesh. Kjo pasi nga të dhënat në QKB. Pas vitit 2016 kompania nisi të ndërtoi 5 objekte, mes të cilave edhe një hotel luksoz në Durrës. Që Qato dhe Molla ishin drejtuesit e kompanisë 5D Konstruksion, dhe e dilin edhe punonjësit, të cilët flisin hapur për këtë fakt, dhe që nuk përpiqeshin as ta mbanin të fshehtë. Por, me interes për grupin hetues, ishte një blok shënimesh i gjetur gjatë kontrollit në banesën e shtetasit Nestor Muhamet Lari. Aty, ku ai kishte shënuar edhe pagesat që duhet merrnin personat me inicialet R dhe M. Konkretisht, sipas pak, Redi Molla dhe Mariglen Qato. Gjatë kontrollit në banesën e shtetasit Nestor Muhamet Lari është gjetur edhe një blok shënimesh me ngjyrë të zezë, i cili përmban një sër shënimesh, ku në këtë blok ka edhe shënime për punët e shoqërisë, për kontrata publike të fituara nëpërmjet procedurave të prokurimit e të tjerë. Shënime ku bëhet fjalë edhe për shuma monetare që janë paguar apo që janë marrë, që janë kthyer, duke ju referuar personave të shkruar me emrin R dhe me emrin M. Por ky nuk ishte bloku i parë i shënimeve që ju gjetën Nestor Muhamet Larit, ku përmendeshin pagesat dhe kreatyre edhe inicialet R dhe M. Në një tjetër blok të gjetur në zyrën e tij, u identifikuan edhe shifra konkrete, se sa para kishin tërhequr këta dy persona nga kompania që në letra ishte ende në pronësitë të Muhamet Petritit. Gjatë kontrollit në ambientet e zyrës së shoqërisë 5D Konstruksion SHPK, në zyrën e shtetasit Nestor Muhamet Lari u gjet dhe një blok ngjyrë blu, nga ku del se personi me emrin R
ka marrë shumën prej 11 milion lekësh nga fitimi realizuar në vitin 2018, ndërsa personi me emrin M ka marrë shumën prej 4 milion lekë nga fitimi realizuar në vitin 2018. Dy bloqe të tjera të ngjashme, grupi hetues gjeti edhe në administrim të punonjësve të tjerë të kompanisë, ku bëhet fjalë për periudhën kohore gjatë muajit shkurt 2022. Shënime ku flitet edhe për mbledhjen e ortakëve, aty ku del edhe emri Redi, që sipas prokurorisë i referohet shtetasit Redi Molla. Në zyrën e 5D Konstruksion SHPK u gjet edhe një blok tjetër i cili i përket shtetasit Mariglen Lika, punonjës në këtë shoqëri, ku u gjetën shënime për mbledhjen me stafin e shoqërisë, me ndryshimin që në blokun e dytë përshkruhet qartë se në mbledhjen me stafin ka marrë pjesë edhe personi me emrin Redi, si dhe një shënim që lidhet me pagesën e fitimit të pashpërndar për vitin 2019, ku shoqëria ka shpërndar dividendin i cili pas tatimit ka qenë në shumën 31.505.177 lekë, që përputhet me shënimet e gjetura në blokun e shtetasit Nestor Muhammed Lari, i cili midis të tjerave në llogarinë për R ka përshkruar kthyer R 32.500.000, që është shuma e përafërt me fitimin e pashpërndar. Por ndërsa Nestor Muhammed Lari u vërtetua se nuk ishte asnjë komunikim me Muhammed Petritin, pavarësisht se ky fundit kishte shitur kompaninë 5D Konstruksion, zbërtimi i celularit të Muhammed Larit provoi se i mbante komunikime të vazhdueshme me Bellezrit Qato. Ku në një nga këto biseda, Nestori kujton Alfred Qatos që t'i thot Muhammedit që të shkoj të tërheqë në bank shumën prej 10.000 euro, me të cilin shiti kompaninë tek ai. Nga kqyrja e aparatit telefonik të shtetasit Nestor Muhammed Lari, janë gjetur biseda me shtetasin Alfred Qato, vëllain e shtetasit Mariglen Qato, ku më datë 20 gusht 2020, Alfred Qato i dërgon me mesazh Nestor Muhammed Larit numrin e Muhammed Petritit. Ndërsa më datë 10 mars 2021, Nestori i shkruan Alfredit në lidhje me Muhammed Petritin. Nestori: Fredi, si je ti? Ato i kanë kaluar metit. Të shkoj të tërheq 2 herë nga 5 që të mos e bezdisin dhe i mbaroj taksiratet. Një ditë më pas Alfred Qato i konfirmon Nestorit se ka folur me vëllain e tij Mariglenin dhe se çdo gjë është në rregull. Në bisedën e datës 12 gusht 2020, Alfred Qato i kërkon Nestori që të shkojnë të nesërmen të banka pasi kështu tha Meri. Nga hetimet ka rezultuar se personi me emrin Meri me të cilin i drejtohen personat e mësipërm është Mariglen Qato, pasi në aparatin e telefonit të Nestor Muhammed Larit është gjetur i regjistruar numri me emrin Mer Qato. Një nga provat që grupi hetues ka në duar janë edhe transfertat bankare të parave të kaluara nga kompania në zotrin të Muhammed Petritit në drejtim të Nestor Muhammed Larit dhe vëllezërve Qato. Nga të dhënat e llogarisë bankare të shtetasit Muhammed Petriti pranë bankës, ka rezultuar se në llogarinë bankare të tij më datë 22 korrik 2020 është transferuar shuma prej 25 milion lekësh me përshkrimin shpërndarje dividendi i vitit 2019, transferuar nga shoqëria VAS Konstruksion SHPK. Kjo shumë është tërhequr pjesë-pjesë nga shtetasi Muhammed Petriti nga muaj gusht deri më tetor 2020, sipas udhëzimeve të shtetasve Nestor Muhammed Lari, Alfred Qato, si dhe udhëzimit të shtetasit Mariglen Qato, ku kjo shumë dividendi është konsideruar si e drejtë detyrim për ortakun 1. Pasi kanë mbaruar taksiratet me Muhammed Petritin, pra duke nënkuptuar shlyerjen e tij, Nestor Muhammed Lari del se ka qindra telefonata me Mariglen Qaton si dhe me Redi Mollën. Telefonata që janë kryer në një periudhë prej afro 4 vitesh, që kur ai mori në administrim kompaninë e ndërtimit 5D Konstruksion. Fluksi lart telefonatash që sipas prokurorisë tregon edhe për lidhjen e tij me ata që konsiderohen si pronarët e vërtet kompanisë. Në këtë rast, Mariglen Qato dhe Redi Molla. Për periudhën kohore nga data 27 shtator 2019 deri më 7 qershor 2023, Nestor Muhammed Lari rezulton se ka patur 1011 thirrje telefonike me shtetasin Mariglen Qato. Po kështu, gjatë kësaj periude, ky shtetas ka pasur 528 thirrje telefonike me shtetasin Redi Molla. Mariglen Qato dhe Redi Molla del se merreshin direkt edhe me punësimin apo shkarkimin nga puna të punonjësve të kompanisë. Kjo pozitë e re në kompani pohohet edhe nga një bisedë që Nestor Muhammed Lari, pavarësisht se ishte administratori kompanisë, kur vinte puna për largime nga kompania,
ai gjithmonë i reperoj Mariglinit ose Redit, si që është edhe kjo bisede më poshtme. 26 korik 2021, Taulant Ciapi i shkruan Nestor Muhammed Larit. Taulanti, sot mora vesh që të kanë thënë që hishe Landi nga puna dhe ju po më lini fëmijën pa buk. Nestori, o Land, ty as nuk të kam siel dhe as nuk të kam heshur unë, vendimi për ty më ka ardhur. Taulanti, ti i kishe thënë Mirit që Landi s'bën asgjë, kështu më tha në telefon, ndërkohë që unë për kokë të çunit të kam kërku punë për ditë. Por Nestor Muhammed Lari dhe Mariglen Qato kanë komunikuar me njëri tjetrin edhe nëpërmjet një telefoni tjetër që administratori kompanisë 5D Konstruksion kishte në përdorim, ku ai i dërgon Qatos një dokument lidhur mbi një aplikim. Po kështu Muhammed Lari ka komunikime edhe me Redi Mollën pas një tenderi që kompania 5D Konstruksion ka fituar. Nestor Muhammed Lari ka pasur komunikime me shtetasin Mariglen Qato, të regjistruar me emrin Meri Qato, ku në një nga bisedat i dërgon edhe një dokument që e përshkruan si aplikimi për një zberisht. Nestori ka komunikime edhe me shtetasin Redi Molla, ku bizetojnë për t'u takuar. Ata flasin për një procedur prokurimi që ka për objekt kryerjen e punimeve në vendin e quajtur Liçeni That, e cila është fituar nga shoqëria 5D Konstruksion SHPK. Por ajo që ka përbërë rëndësi për grupin hetues është ortaku 1 dhe ortaku 2. Ku në shënimet e ti Nestor Muhammed Lari, i referohet Mariglen Qatos dhe Redi Mollos. Në kompjuterin e përdorur nga ekonomistja Jonida H, u gjet një e-mail i datës 3 maj 2017 në drejtim të adresës elektronike mariglenqato@gmail.com, ku në dokumentin ditari total për periudhën nga data 1 janar 2019, 31 dhjetor 2019 janë pasqyruar me hollësi, pagesat dhe arkëtimet e shoqërisë, nga ku rezulton se ortaku 1, ose ndryshe O1, është i njëjti me personin me emrin R që është shtetasi Redi Molla, kurse ortaku 2 ose ndryshe O2 është i njëjtë me personin me emrin M që është shtetasi Mariglen Qato. Komunikimet vazhdueshme me Mariglen Qaton dhe Redi Mollën duket se ka pasur në vazhdimsi edhe Jonita H, që është financiere në kompaninë 5D Konstruksion, bisedat të cilat dalin edhe në momente tensioni brenda kompanisë. Jonida H ka një komunikim të vazhdueshëm me shtetasit Mariglen Qato dhe Redi Molla, çka provon faktin se këta të dy janë pronar faktik të kësaj shoqërie tregtare. Shefja e financës i shkruan personit me emrin Redi, ta dish që po shmangem totalisht nga funksionet në këtë kompani përderisa Nestori e bën. E ke autorizuar ti. Okej, vazhdoni kështu, po nga mua mos kërko më asnjë info. Redi përgjigjet. Mendoj që je duke egzageruar pak. Info sigurisht që do vazhdosh të më japësh, se kjo që thua s'ka kuptim. Jonida i shkruan, s'kam se të t'jap unë se ke nga i merë. Më datë 9 janar 2023, Jonida H. komunikon me Mariglen Qaton. Nuk e di pse ishte ky mesazh, gjithsesi të falenderoj për sugjerimin. Unë mendoj që nuk duhet të nxitohesh në përfundime të tilla, sepse për momentin e di që t'kan fryrë. Në një moment tjetër punojësit flasin edhe për një inspektim nga ana e tatimeve, ku siç del nga përgjimet, inspektorët kishin parë diçka që nuk duhet ta shikonin. Dhe për një përplasje të madhe midis administratorit dhe shefes së financës në kompaninë 5D Konstruksion. 6 janar 2023, Alger Çifliku komunikon me Jonën. Jona, koleg, kam lajme, këte nga zyra plasi lufta, u gri Nestori me Jonidën, se ke iden qa lufte po të them, erdhën tatimet për kontrol në mëngjes, pa na thon asgjë, duke pregur dhe hapur çdo gjë pa leje, se që kapën sa gjëra që s'duhet i shifnin. Algert, do ham vet kokat. Jona, u bë nami për Zotin, të shikojmë si do vazhdoj seriali, vetëm unë dhe ti e, dhe po u përmend nga ata lart, bëj sikur s'di gjë, habitu. Në një tjetër bisedë, Jona B, e cila punon në kompaninë 5D Konstruksion, flet e shqetësuar edhe për urdhrin që asaj është dhënë për të marrë me zgjedhjet e 14 majit. Edhe pse ajo është punonjëse në një kompani private, urdhër që vjen pasi pronari sa i vërtet është drejtor në bashki dhe ka nevojë për vota. Në biseda, Jona B. flet për pronarët e shoqërisë dhe aktivitetin e kompanisë. Më datë 7 prill 2023, ajo i shkruan një personi. Kanë marrë shefin tim nga njësia e laprakës duke ditur që pronari është i shtetit dhe i kanë thënë thuaj Jonës të angazhohet me zgjedhjet. Wow, habita! Qa veni, imagino, me u marrë me ty edhe nëse punon në privat, me boj buz shtremët si puna e këti pronari tim. Pff, të më thënë ky drejtori bashkisë. Më datë 6 janar 2023, Jona B.
i dërgon bashkëbiseduesit një foto ku duket një objekt. Jona, këto hotelin po e bëjmë ne, është Aks, pronari jon Lalieri. Jona, dhe unë marrë vetëm 600.000 lek të qelpta. Por spa ka pretendimet e veta se zyrtarët e bashkisë, të vënë tashmë në pranga, në kundështim të hapur me ligjin, i kanë dhënë tenderat të shumë të kompanisë të tyre, pavarësisht nëse i plotëson të kriteret apo jo, ku pas kompanisë 5D Konstruksion, qëndronin Mari Klenqato dhe Redi Molla, hetim ku nësit, kanë kaluar njësër procedurash prokurimi të zhvilluara nga autoriteti kontraktoru i sjellës kanalizime Tiranë SHA, autoritetin në të cilin, Redi Molla dhe Mari Klenqato kanë bajtur pozicione drejtuese. Shoqëria 5D Konstruksion SHPK ka marrë pjesë në disa procedura prokurimi të shpallura nga autoriteti kontraktor ujësielës kanalizime Tiran SHA, ku edhe shpallur fituese dhe ka lidur kontrata për punë shërbime publike. Në kohën që kjo shoqëri ka marrë pjesë në disa prej këtyre procedurave dhe shpallur fituese, Redi Molla ka patur cilësinë e titularit të autoritetit kontraktor, ndërsa Mari Glenqato ka pasur cilësinë e kryetarit komisionit vlerësimit të ofertave. Po kështu e timi zbuloje dhe lidet e antarve të komisioneve e vlerësuese me Redi Modon dhe Mari Glenqaton. Nga ku dilte shpesh që punojësit e kompanis 5D Konstruksion, banin kontakte me antarve të komisioneve vlerësuese të ofertave, si dhe i dërzonin dokumentet jashtë fatit ligjor, ndërsa kompania shpalli fituese, edhe pse nuk plotëson të kriteret ligjore, dhe në kushtet të tjitha duhet skualifikohej. Një nga këto komunikime, është edhe imi disë drejtorit pumbe publike në Bashkinë e Tiranës, dhe Nestor Muhamet Larit për ndërtimin e një shkolle, ku Taulant Tusha është në dieni se pronari i vërtet i kompanisë nuk është Muhamet Lari, por Qato dhe Molla. Taulant Tusha i ka dërguar personi tjetër një folder ku përmendet emri Hasan Vogli. Taulant Tusha nuk e kuptoi pse nxitohen, thuaj Nestorit fol me anjezën për projektin. Lidhur me bisedën e mësipërme nga hetimet ka rezultuar se Bashkia Tiranë ka realizuar procedurën e prokurimit me objekt rindërtimi i 8 objekteve arsimore në Bashkinë Tiranë, ndërtimi shkollës Hasan Vogli, e cila është zhvilluar më datë 10 gusht 2020 dhe kontrata është lidhur më datë 30 shtator 2020. Persona që përmenden në këtë bisedë janë shtetasi Nestor Muhamet Lari, ortak dhe administratori shoqërisë 5D Konstruksion SHPK, si dhe shtetaset Anjeza Qalpati dhe Ilda Qazimlari, punojnëse në drejtorinë e planifikimit të punëve publike pranë Bashkisë Tiranë. Komunikimi më sipërm dëshmon faktin se shtetasi Taulant Tusha, i cili ka patur cilësinë e drejtorit të përgjithshëm të drejtorisë së planifikimit të punëve publike dhe cilësinë e antarit të KVO-s, ka pasur komunikime me bashkëbiseduesin e mësipër, i cili është një person që urdhëron dhe udhëzon shtetasin, Nestor Muhamet Lari, për mënyrën se si duhet të veproj për punët e shoqërisë 5D Konstruksion SHPK, ku vetë ky fundit është administratori shoqërisë. Një tjetër bisedë po kaq interesante, është edhe ajo midis Nestor Muhamet Larit dhe Manjola Bungurit për projektin Tirana Parking, ku kjo e fundit kujdeset që t'i gjej mangësi konkurentit të mbetur në garë të kompanisë 5D Konstruksion, dhe shprekën ajsin e saj që më në fund i ka gjetur shumë të tilla. Por ajo çka është edhe më interesante, është se Manjola Bunguri është punojnëse në kompaninë 5D Konstruksion, dhe si e tillë ka përgatitur dhe letrat për skualifikimin e kompanive të tjera në garë, duke kryer kësisoj rolin që duhet bënte Komisioni i Vlerësimit të Ofertave. 23 shtator 2019, Nestori, Manjola nga ajo lista që më dërgove ti nga Tirana Parking, vetëm Dregjoni dhe Turja kanë ngelur se të tjerët kishin gatruar ofertën, këto duhen pa, kur ta kesh mundësin ti. Manjola, Nestor, Dregjoni t'i gjitha plot mangësi, se këtë kisha merak. Nestori, shumë mirë, shyqyr sa të kisha merak. 24 shtator 2019, Nestor Muhamet Lari bisedon me Eglantina Zëre, drejtore Tirana Parking. Eglantina, ç'bën mo, do e mbyllim apo do një dru? 30 shtator 2019, Nestori, të vazhdoj kiqo? Ta mbyll? Eglantina, ta kish mbyll që të premten kafsha, urgent. 28 tetor 2019, Eglantina, është hedhur njoftimi për fituesit lal,
30 tetor 2019, Eglantina i shkruan Nestorit, ecim tani ta gëzosh. Nestori, thank you, jeni të papar. Nga hetimi rezulton se vlerësimin e ofertave nuk e kanë bërë antarët e KVO-s, por Manjola Bunguri, punonjëse në shoqërinë 5D Konstruksion SHPK. Një tjetër tender i përfituar nga kompania 5D Konstruksion në kohën kur kjo shoqëri mbante emërtimin VAS Konstruksion, është ajo në lidhje me procedurën e prokurimit të autoritetit kontraktor Klubi Sportiv Tirana, institucion në varësi të Bashkisë Tiranë, me objekt rikonstruksion palestra e mundjes. Në kontekstin e zhvillimit të kësaj procedure, prokurimi nga të dhënat e marra gjatë hetimit paraprak janë gjetur dhe siguruar komunikime midis shtetasit Nestor Muhammed Lari, administrator i operatorit, fitues VAS Konstruksion SHPK, dhe shtetases Debora Keqi, titulare e autoritetit kontraktor, nga të cilat rezultojnë të dhënat të cilat mbështesin faktin se operatori ekonomik VAS Konstruksion SHPK është favorizuar në mënyrë të padrejt në këtë procedurë prokurimi. 30 tetor 2020, Debora, Nestor, praps më solle njëri sot. 31 tetor 2020, Nestori, Debora, preventivin ta kemi dërguar e ke gati. 2 nëntor 2020, Debora Keqi i shkrua Nestori tekstin, do t'i bëjmë bashk, se jam në time limits për ta hedhur, se më digjet si fond. Nestori, do përpiqemi t'i bëjmë. 10 tetor 2020, Nestori, duhet të më dërgosh kodet e tre antarëve të KVO-s. Debora, do e bëni ju vlerësimin tani. Nestori, po, pa tjetër, nesër. 7 djetor 2020, Debora, vetëm aman shikoj një tamam se mos ham Najburg. Nestori, do i them juristës ta shofi nesër. Ti do dalësh nesër apo je pushim? Debora, edhe dal, të ishim takuar, ti shikonim pak. Me kujdes se kam pak frik. 9 djetor 2020, Nestori, e mbylli Debora. Debora, hajt për hajër, më dilni për zot tani. Si pas pak, Debora Keqi, në cilësin e drejtuese së Klubit Sportiv Tirana, është dakordsuar përfituesin që në fazën e përgatitjes së dokumenteve, ende pa u shpallur procedura. Ndërsa Nestor Muhammed Lari dhe punonjësit e tjerë të shoqërisë VAS Konstruksion SHPK kanë përgatitur preventivin e punimeve, duke pasur juzerat dhe fjalkalimet e antarëve të KVO-s. Dhe po kështu, kanë kryer po vetë vlerësimin e ofertave dhe dokumenteve të depozituara në operatorët e tjerë ekonomik. Ndërkohë që Mari Glenqato dhe Redi Molla kanë fshehur në deklaratën e tyre të pasurisë faktin që indirekt kanë pasur kompaninë 5D Konstruksion. Nga data 6 shtator 2023 dhe në vazhdim rezulton se Mari Glenqato ushtron funksionin e administratorit të shoqërisë Tirana DC SHA, shoqëri aksionare 100% në pronësi të Bashkisë Tiranë. Për shkak të këtij funksioni, Qato është subjekti i deklarimit të pasurisë dhe ka depozituar pranë ILDKP-is deklaratën e interesave private para fillimit të detyrës, të dorëzuar me datë 5 tetor 2023. Nga ku del se ka fshehur faktin se ka në zotrim të tërthort shoqërinë 5D Konstruksion SHPK. Po kështu del se Redi Molla dhe Mari Glenqato janë pronarët de facto të shoqërisë 5D Konstruksion, SHPK. Nga momenti i themelimit të saj dhe në vazhdim, duke drejtuar dhe kontroluar atë dhe marrë vendime për veprimtarinë e shoqërisë tregtare, duke marrë përfitime financiare nga aktiviteti tregtar i shoqërisë. SPAK ka provuar po kështu edhe miqësinë e hershme midis Mari Glenqatos dhe Redi Mollës, e cile më pas ka shërbyer që të dy të themelojnë kompaninë 5D Konstruksion, të cilën më tej ata e ushqyen me tendera, gjatë kohës që ishin drejtues në Bashkinë e Tiranës. Në periudhën nga muaj gusht 2015 deri në muajin shkurt 2016, Redi Molla dhe Mari Glenqato kanë punuar së bashku në të njëjtin institucion, në drejtorinë e përgjithshme të rrugëve dhe ndriçimit publik. Më 24 shkurt 2016, Molla është emëruar drejtori përgjithshëm i shoqërisë ujësjellës kanalizime Tiranë SHA. Dërsa Mari Glenqato, më datë 16 mars 2016, është emëruar drejtori i Departamentit Mbështetës në Shoqërinë Ujësjellës Kanalizime Tiranë, SHA. Gjatkohës që Redi Molla ka ushtruar funksionin e drejtorit përgjithshëm të Shoqërisë Ujësjellës Kanalizime Tiranë, SHA, Shoqëria Tregtare Igor Elektrik, SHPK, ose VAS Konstruksion, SHPK, ka marrë pjesë dhe ka fituar 7 procedura prokurimi. Roli i drejtorit Redi Molla në fitimin e këtyre tenderave
që po i kalonin kompanisë të themeluar nga ai në bashkëpunim me Marik Nenqaton, duket se ka qenë edhe më drejt për drejt. Kjo po të kihet parasysh se Molla kishte edhe tagrin të zgjithë anëtarët e komisioneve vlerësuese të ofertave. Në këto prokurime, Redi Molla ka patur cilësinë e titullarit autoritetit kontraktor si dhe ka qenë personi që ka urdhëruar kryerjen e prokurimit, përbërjen e njësisë si edhe anëtarët e komisionit të vlerësimit të ofertave, ku kanë nënshkruar kontratat e sipërmarrjes me shoqërinë Igor Electric SHPK ose Vas Construction SHPK, si edhe ka kryer çdo veprim tjetër që lidhet me cilësinë e titullarit autoritetit kontraktor. Po kështu, gjatë kohës që Marik Nenqato ka ushtruar funksionin e drejtorit të departamentit mbështetës në shoqërinë ujësjellës kanalizime Tiranë, SHA, në katër procedura prokurimi në të cilat është shpallur fitues shoqëria Igor Electric SHPK, ai ka qenë antar i komisionit të vlerësimit të ofertave i caktuar nga titullari Redi Molla. Por gjatë kohës që Redi Molla ka ushtruar funksionet e tij si zyrtar publik në Bashkinë e Tiranës, ai ka përfituar nga qeveria edhe dhënien e një statusi special. Atë të ndërtimit e një hoteli me 5 yje në Durrës nga kompania Mediterranean Investment Group, që u themelua në shtator të vitit 2020, dhe ku një prej aksionerve me 24% të kapitalit ishte Selim Molla, baba i Redi Mollës, i cili, para se të ndahej nga jeta, ja kaloi aksionet të birit. Redi Molla, i cili më 1 mars 2024, mori 100% të kapitaleve të kompanisë për një afat 5 vjeçarë.